mos ma dhunoni, mos na dhunoni, mos na shkatëroni fëmijërinë. Është ajo pankarta që mban vajza në duar. Përshëndetje, jeni bashkuar protestës? Po. Cili është komenti juaj për videon? E shokuar, dhe aq më shumë, pasaj nuk shoh asnjë mëaj, sa informacione sa kam, nuk ka asnjë print të fëmijëve që sjellin në frekuentojnë këtë kopësh, nuk janë në protestë. Dhe i kanë sjellur sot në mëngjes deri në 9:10 ka qenë hapur. Është të mëshme, jemi ne të revoltuar që nuk i kemi këtu dhe mendojmë se kemi të sigurt aty ku i çojmë dhe këtu vazhdojnë e hapur akoma. Tenca, nëse mund ta pyesësh zonjën. Pamjet. Çfarë ndi? Nuk e di, është të mërë, kam qenë gjithë para ditën e paralizuar, shokuar, duke qartë, sepse përveç ati fëmijë të vogël që i është dëmtuar këmba, shikon pamjet të mërë, në fëmijë të tjerë që janë të komplekt të trëmbu, që ecën kuma duaz nga frika të dini nga dhoma. Potenca, nëse mund të bëjë së zonjën, cilat janë masat që duhet të ndërmerën për të mos u përsëritur ngjarje të tilla. Sigurt, po se di masat këtu tani. Jemi shumë situatë të tillë, çfarë mendon se janë masat që duhet marr për të mos u përsëritur situata. Më vjen keq që duhet ta them, po unë si prind do kisha bërë vetë gjithësi. Është turp që e them, në jemi në 2023 në ta mendosh këtë gjë, po sinqerisht të betohem që do kisha bërë vetë gjithësi në momentin që nuk merret asnjë masë.